Në Shqipëri, liria e medias ka pësuar regres si pas raporteve të ndryshme ndërkombëtare. Më i fundit, ai Freedom House pak ditë më parë që e vendosi Shqipërin në të njëti nivel si 8 vjetë më parë për çështjet e demokracisë dhe medias pavarur. Gjatë një viti, gazetarve ju desh të përballen me realitetin e vështirë që prodhuan dy krizat e një pasnjëshme, ajo e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019 dhe ajo e pandemisë COVID-19. Analizë dhe përfaqësues të botës akademike shprehin shqetësim kur thonë se autoritetet i shfrytëzuan këto kriza për të shtuar presionin mbi gazetarët duke kufizuar transparencën dhe llogaridhënien. Ka patur një gjuhë denigruese, anatemuese nga ana e politikanëve për gazetarët, kryesisht duke i kategorizuar ata si burimi i dezinformimit për publikun dhe si rreziku për sidomos për shëndetin publik. Po ti marrim në analizë të gjitha deklaratat e politikanëve shqiptarë, këtu nuk do të bëjnë ndonjë dallim sepse në fakt tendenca është e përgjithshme. Gazetarët si kategori sociale etiketohen ose anatemohen me epitete të ndryshme që vënë në diskutim integritetin e tyre personal dhe profesional. Për gazetarin Lutfi Dervishi, ky vit ishte interesant për të parë funksionimin e medias në kushte të jashtëzakonshme. Ai mendon se roli i medias është dobësuar dhe e mbështet këtë argument në mënyrën se si u mbulua fushata e fundit zgjedhore prej saj në mënyrë të përsëritur. Fushata në Shqipëri nuk është raportuar nga media dhe nga gazetarët, por është raportuar nga vetë aktorët politik, duke anashkaluar media si institucion skanues apo verifikues të fakteve. Tashmë edhe televizionet u dorëzuan, vendosën siglën video PS-s, video PD-s, video partive apo subjekteve të tjera. Në këto dy mandate, thonë analistët, qeveria e majtë e drejtuar nga kryeministri Edi Rama ka preferuar një marrëdhënie që reflekton tension të vazhdueshëm me mediat. Ky raport sipas tyre ka pak gjasa të ndryshojë. Ne kemi pasur një betejë shumë gjatë me qeverinë dhe kryeministrin për të mos miratuar një ligj i cili ka qenë problematik dhe azisues në fakt i asaj që do konsideroi liria e shprehjes. Në një panoramë të gjerë ne kemi media të cilat janë një zjatim i pushtetit politik dhe ajo që mbetet janë një grusht i vogël gazetarësh, cilët janë pavarur dhe që punojnë fatkeqësisht në presion të shumëfishtë. Kryetari Unionit të Gazetarëve Shqiptar Aleksandër Çipa thotë se është e nevojshme të ndryshojë qasja komunikuese kryeministrit Edi Rama me gazetarët dhe sidomos përballja e tij me transparencën reale të kërkuar nga shumica e reporterëve profesionistë. A i veçon shqetësimin për shtimin e padive të autoriteteve zyrtare në gjykat ndaj gazetarve. Gjithse numri shkon tek 17 raste. Janë konflikte midis policisë së shtetit, e cila e padit reporterin për shkak se nuk ka respektuar urdhrin policor për motive profesionale. Rasti i kolegës Ristani lidhet me nxjerrjet sekretit dhe rastet të tjera janë kryesisht për shpifje, për cënim të imazhit, ka dhe raste të tjera absurde që lidhen për pavërtetësinë e faktit të raportuar nga gazetarët. Unioni i Gazetarëve Shqiptar vëren me keqardhje rritjen e autocensurës të gazetarët për çështje të rëndësishme që lidhen me përdorimin e fondeve publike, me korrupsionin, abuzimin me detyrën dhe me mënyrën se si lobohet nga institucionet për investimet. Mendoj se kjo është një autocensur që më së pari buron nga lidhja e shkurtër që vendos pronari apo grupet e pronarëve me politikën, me vendimarrësit e ekzekutivit. Së treti, në një lloj pikpamje, mendoj që ka të bëjë edhe me realitetin agresiv që ofron shoqëria në përgjithësi. Dhe këtu kam parasysh presionin që ushtrojnë grupet kriminale, cilat janë të depërtuara në linjat më të rëndësishme të prodhimit, të ndërtimit, të biznesit e tjerë. Por në përpjekjet e gazetarisë për të mbijetuar censurës dhe autocensurës, ka edhe raste kur gazetarët padisin zyrtarët dhe institucionet në gjykat për të drejtën e informimit. Dorian Matlia, avokat i cili mbrojti çështjen e Lapsi.pikal në gjykatën e Strasburgut dhe po ndjek disa të tjera në gjykatat shqiptare, thotë se problem shqetësues për gazetarët ka qenë edhe aksesi ndaj informacionit. Problemi i madh mbeten kontratat koncesionare, të cilat kemi shumë vështirësi për t'i aksesuar, studimet të fizibilitetit dhe gjithçka që ka të bëjë me investime, sidomos ato që kanë impakt të madh në mjedisë. Bëhet fjalë për ndërtime hidrocentralesh, investime të tjera të këtyre të përmasave. Gjithë përqendrimi, po themi, më i madh i bllokadës ndodhet tek institucionet e larta të pushtetit ekzekutiv. Zoti Matlia thotë se përkundrejt sjelljes arrogante dhe shpesh injoruese, siç shprehet ai, të institucioneve shtetërore për të dhënë informacionin që i kërkohet në respekt të ligjit për të drejtën e informimit, ka patur një përmirësim të praktikës gjyqësore në këtë drejtim.
Ai nënvizon rastet e para të vendimeve për dëmshpërblim të gazetarve që nuk kanë arritur të marrin informacionin e kërkuar, si dhe të vendimeve që bëhen të ekzekutueshme menjëherë, pavarësisht se autoritetet zyrtare mund të ankohen në gjykatën e apelit. Por gazetari Lutfi Dervishi sheh probleme edhe në vetë funksionimin e medias, ndërsa veçon edhe disa modele suksesi. Ne shohim me keqardhje dhe trishtim faktin që edhe vetë brenda medias ka probleme të korrupsionit. Ka gjobënje ndaj bizneseve, ka shantazh ndaj bizneseve. Duke thënë këtë, duhen përgëzuar të rinjt. Një brez i ri po vjen, një brez i ri i pa lidhur në çfarëdo lloj kuptimi me elitën aktuale, elitën tradicionale, elitën e vjetër, qoftë kjo mediatike, politike apo ekonomike. Dhe ajo që quhet modeli jo biznes në media, modeli i medjave të NGO-ve. E vetëmja problem është se deri tani ky financim është kryesisht përmes fondeve të donatorëve, por është media që po bën gazetarinë shqyrtuese, verifikuese dhe gazetarinë investigative. Grupimet që mbrojnë të drejtat e gazetarëve në Shqipëri mendojnë se media duhet orientuar në modele jashtë influencave të lidhjeve biznes-media-politik. Një mandat i tretë i qeverisë socialiste do të thotë për analistët më shumë përpjekje dhe energji për të ruajtur lirinë e shprehjes. Rreziku që i kanoset medias, si shprehen ata, vjen nga disa drejtime, ndaj dhe mbrojtja sipas tyre duhet të jetë e organizuar dhe e shumëfisht. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.